Eklipsi i djelit. Një eklips i djelit ndodh kur hëna vjen midis djelit dhe tokës. Për të pasur një mbivendosje të përsosur, duhet që madhësitë e dukshme të djelit dhe të hënës të jenë afërsisht njësoj, në mënyrë që hëna të ambuloj gati plotësisht djelin. E tamam, kështu ndodh. Ndonë se djeli e ka diametrin 400 herë më të madh se hëna, a i gjithashtu është afro 400 herë më largë tokës se hëna. Eklipsi i djelit mund të paraqitet vetëm kur hëna e re gjendet afër ekliptikës, që do të thot afër nyjave të rrugës së hënës. Gjatë një viti, rregullisht kemi 2 zënje të djelit, mund të kemi 3 dhe 4, por në qoftë se zënja e parë ndodh në fillim të janarit, atëherë mund të kemi 5 zënje. Nga pikat e ndryshme të sipërfaqes së tokës, eklipsi i djelit shihet ndryshe dhe nuk fillon në të njëjtën kohë.